Shitet apartament 1+1 në një nga zonat më të kërkuara të Elbasanit. Nëse jeni në kërkim të një apartamenti komod, me hapësira të bollshme dhe në një pozicion fantastik, kjo është prona ideale për ju. Shitet apartament i tipologjisë 1+1, me 73 metra katror sipërfaqe të brendshme. I organizuar në mënyrë shumë funksionale, me ambiente të bollshme, plot dritë natyrale dhe orientim nga perëndimi. Apartamenti është i investuar thjesht, me mobilim dhe pajisje elektroshtëpiake funksionale, gati për t'u banuar menjëherë. Ndodhet në katin e 5 të një pallati të ri me ashensor, në lagjen Qemal Stafa, buzë rrugës 28 Nëntori, pranë Neptunit dhe Higjienës. Vetëm pak minuta në këmbë nga bulevardi dhe qendra e Elbasanit. Një pozicion që ofron komoditet maksimal për jetesë dhe një investim me vlerë për të ardhmen. Shitet 75.000 euro.